Ky emision mbështetet nga Birapea, ProCredit Bank, Eurokoha, Jafa Champion, Kolegji AAB dhe Perutnina Ptuj. A ka ndonjë analist të thukt në PDK lidhur me rezultatin zgjedhor? Si shikohen mundësitë se si të formohen institucionet e reja nëse mbet numri prej 39 deputetësh të koalicionit PAN? Cili është rrugëtimi i jashtëm i PDK-s? A duhet të kalojnë në një reform të thellë me reflektim të këtij rezultati të fundit zgjedhor? Për këto dhe çështje të tjera sot me nënkryetarin e PDK-s zotin Recep Hoti. Mirë se erdhën. Mirë se fillojmë nga rezultati zgjedhor, pra dhe atë çfarë ndodhi. Ishit në qeveri, votuat për turzuar ajo qeveri, për shkuar në zgjedhje, zakonisht shkohet në zgjedhje për të rritur numrin e deputetëve, kishit 36-37, po pritet delni me 22-23. Si e shpjegoni? Fillimisht, vendimarrja e Partisë Demokratike erdhi si rezultati një ngadalësimi të përgjithshëm në nivel shteti. Dhe më thënë, si që dini ju, vendimarrja për agendat të mëdha qeveritare kishte ngecur. Jeni gjithashtu të njoftuam se kishte zbritur në ndërkohë gjithë establishmenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Kosovë për të na tërhequr vendin se duhet të ecim përpara me procese. Ato nuk po shkonin tutje. Partia Demokratike si parti përgjegjëse në një moment caktuar u desh të marrë një vendim që në mënyrë që procesi ecë përpara, sepse Kosova kishte ngecur izoluar dhe raportet me mish ndërkombëtar po psonin në rënje të mëdha. Natyrisht në të gjitha këto konstelacione ne bëm një zgjidhje jo të shpejt, gjithmonë zgjidhje të shpejta kanë edhe pasojat të tyre dhe hym sërish në një garë zgjedhore dhe unë mendoj se pavarësisht se si rrodhi rezultati, Kosova ofroi një garë të jashtëzakonshme demokratike zgjedhore. Kujtoj se nga këto fituan të gjithë, kam dëgjuar disa opinione që kanë thënë se këto ishin zgjedhjet që fituan edhe humësit edhe fituesit, sado paradoksale që është, unë mendoj se është shumë e vërtet, janë zgjedhjet me të cilën të gjithë mund të krenohen, sepse të gjithë kanë marrë nga një copë standardit të shtetit, të demokracisë, të proceseve, të cilët do të kenë rastin të dëshmojnë në ditët në vijim, në muajt në vijim dhe në institucionet që do të vinë. Me fjalë tjera, është një sfidë për të gjithë, edhe për ata që do të mbesin në opozitë edhe për ata që do të mbesin në pushtet, që do të marrin përgjegjësi për detuar pushtetin. Partia Demokratike tregon partisë koalicionit, i cili ka fituar zgjedhjet dhe pritet që në këtë drejtim të marrin përgjegjësitë dhe të formohet qeveria e ardhshme në krye me kryeministin zotin Ramush Haradinaj. Është një proces i shëndetshëm. Natyrisht, në gjithë të palë zgjedhje, sidomos kur kërkon shkohet zgjedhje të jashtëzakonshme ose të parakoshme, synohet që të rritet rezultati ose që të merren përgjegjësi. Ju vetë po e përshkruani dhe e kanë përshkruar edhe tjerët nga PDK se PDK-ja ishte fituese e zgjedhjeve, por ja la qeverinë të udhëhesh Isa Mustafa i LDK-s. Tash ne kishim parë një tur të gjatë dëzimi se siç quaj të zotit Veseli, ishte kandidat i PDK-s për kryeministër, por momentin e fundit ja lëshoj sërish dikuj tjetër edhe pa garë zëllore. E thatë shumë bukur, është një qështje për cilën mund themi në kuptimin pak po atik një pafatësi politike Partisë Demokratike. Partia Demokratike në dy momente, kruciale u detyruar të heshtë dorë nga pozicioni e saj që i takonte në mënyrë të lishme, legjitime që kishte fituar, që që është pozita kryeministrit. Në fakt, ju e dini që ngërshi i vlanit e vuri Kosovë në një proces shumë të padëshiruar, Kosova është një historie, një shtet i ri dhe si sti tjilë duhet jeti suksesshëm. Dhe partit që kanë përgjësi në lidhje me këte, partia demokratikë është partia me madhe në vend ka përgjësin më të madhe, dhe ajo e mori atë përgjësi, dhe në kuadrit përgjësi që i mori edhe kryeministri, natyrisht, dhënja dy mandatëve të kryeministrit, nuk kaloi pa pasojë në kuadrin e strukturës së Partisë Demokratike, ne jemi shumë të vetëdijshëm. Votuesi PDK-s, pse të votojmë për PDK-n kur po e kanë kryeministrin diku tjetër? Me të drejtë votuesi PDK-s ka qenë pak i lënduar, mirë po ne kemi qenë të vetëdijshëm që kjo do të jetë e lënduar, ne kemi qenë të vetëdijshëm se do të paguajmë një pjesë të sfidës. Jemi gjithashtu të vetëdijshëm se kjo do t'i bëjë mirë Partisë Demokratike. Partia Demokratike është një parti që ditë ngrihet, sa herë të rrëzohet, ose që ditë të përmjësoj, sa herë të kritikohet,
është një parti e cila pavarësisht se ka dhe gabimet e veta të shumta, është një parti që ndan procesin me të tjerët, ndan përgjegjësinë me të tjerët, ju jep shansa me të tjerët. Në sajt e Partisë Demokratike. Nuk e bën nga sefi, natyrisht. Në sajt e Partisë Demokratike fitoi edhe vetvendosja tash e ju rikthyer fuqishëm institucionalizmit, po i shoh që ata njerëz janë kthyer në rrugën e standardeve që realisht do t'i kishim ne që shkuar. Dhe mos fiton të ajo filozofia se unë do të fitoj duke kryuar një krizë artificiale, sepse krizën artificiale ishim të lodhër duke nga kryuar dikur shtetët që nuk nga dëshironin lirin që mos të hyne përmendin e emrave se pas të e mund të keshë kuptomi, po që realisht ishin edhe shumë faktor të jashtëm që nuk e duan Kosovën, që dëshironin të bënin një krizë artificiale në Kosovë për thënë ja, Kosova është një shtetit dështuar, atje s'ka pse po atë shtet, atje s'do të ketë liri, atje s'do të ketë drejta, atje s'do të ketë perspektivë, atje qytetarët do të jenë të humbur. Mirë, kjo krizë, në fakt, u krijua edhe në faktorin e mbrendshëm, dhe një pjesë e faktorit të mbrendshëm u ngrit dhe ndërtoi politikën mbi pozicionet e tilla. Mirë, mund t'jetë fati i tyre. Natyrisht në këtë drejtim është prapë përgjësia. Se u desh, atyre... që t'i dorëzohet pa luftë që thuhet posti i kryeministrit partisë, cila ishte e katërta, faktikisht, si mandatar, pra Zotit Haradinaj. Ju e dini se proceset të rëndësishme janë duke ardhur në Kosovë. Ne duhet të flasim pa dorëza t'i themi shkoqëve disa gjëra. Në tryezën e Republikës Kosovës janë agjendat të mëdha të cilat asë, do më thëmë, të cilat partit të cilat kishin bërë koalicione, nuk dëshmuan një aftësi për të zgjidhur ato. Kur realisht të rodhen koalicionet e nevojshme, ishte pragmatike politike për Partisë Demokratike që të bënte një koalicion për të ruajtur historinë e suksesshme dhe perspektiven pa tjetër të qytetarëve të Republikës Kosovës për të shkuar shpet në zgjedhjen e vizave, liberalizimin e vizave, në zgjedhjen e demokracionit, formimin e ushtrisë dhe disa agendave si që të cilat... Si do të bëjmë kur PDK-ja me AK-n dhe nismën kanë pozicione bukur të kundërta, sidomos në demarkacionin dhe asociacionin? Nuk dua tash të flas fjalë të mëdha këtu se do të tingëllojnë si agjendë elektorale, po këto do të zgjidhen prej 3 deri 6 muaj. Edhe çështja e demokracionit edhe stacionit, si. Reformimin e ushtrisë. Po janë çështje të ditura. Me fjalë tjera, kush duhet të shojë pe ose PDK ose AK? Nuk është problemi që ne duhet të shojmë pe, se gjithmonë politika nuk shikohet mbi atë do të shojmë pe, por ne do të shikohet në problemin e kompleksitetin e një bashkëpunimi. Çështja e demokracisë nuk është çështje të shuar pe, është çështje konsenzusi. Aty duhet të marrë pjesë të gjithë faktorët politikë shqiptar, aty duhet të marrë pjesë edhe opozita. Aty duhet të marrin të gjithë pjesë. Dhe ne duhet piqemi një herë për gjithmonë që proceset të cilat i takojnë të gjithëve, në pozitë dhe opozitë, nuk mund t'i bëjmë gjithmonë tema elektorale sepse humb qytetarët e Republikës së Kosovës. Me fjalë tjera duhet të shtërren të gjithë mundësitë dhe në konsenzuset nacionale, opozita nuk mund ta anashkalohet, edhe opozita nuk mund të fyhet. Siç ka ndodhur më herët. Nuk ndihemi krenuar për disa çështje, sepse opozita, pavarësisht se ne nuk pajtohemi fare dhe kemi me dyshet tona të thella në metodologjinë e opozitës së djeshme, por kjo nuk jep të drejtë asnjë majorancë që ajo të mos ketë respekt edhe të obligim kushtetues ndaj opozitës, përndryshe pse të ekzistojë ajo. Neva na ndan përgjegjësia në raportin pushtet-shtet, përndryshe përgjegjësitë që mirren gjatë çdo qeverisje demokratike. Në demokracitë më të avancuara të botës nuk mund të merret asnjë vendim pa opozitën, nuk mund të merret asnjë vendim konsensual edhe pa referendumin, pa pjesëmarrjen ndonjëherë të qytetarit të vërtetë. Dikur që ju dëgjon të flisni nga pozicioni i kryetarit të PDK-s me këto fjalë për opozitën, mund të thotë ironikisht, po përgatitni edhe vetë për opozitë? Jo. Me Leonin them se këto fjalë i kam thënë para se të shkon te qeveria. Me fjalë tjera jam prej atyre njerëzve që kam bërë disa herë thirrje të kujdesshme pavarësisht se kam pasur postin jo aq të në nivel të lakmushëm për dhënë edhe mendime, ndoshta që nuk do të më takonin atë kohë shumë, por që vazhdimisht janë dhënë signale të fuqishme. Opozita duhet të respektohet, hapësira opozite nuk guxon të mbytet dhe ajo duhet të lihet hapësirë dhe me të duhet të bisedohet. Çështja e konsensusit, demokracia ka 2/3, po mbi 2/3 në demokraci në shtet është edhe çështja e konsensusit. Si do të thotë kjo? Ti mund të kesh 2/3. Por janë disa çështje, si çështja e demokracionit të kufinit, të cilat ti nuk mund të marrësh vendime vetëm me 2/3, nëse ti ke një përqindje adriatik, për cilën themi një komunitet atje është i papranueshëm. Dhe ti s'mund ta injorosh atë komunitet kushtimisht themi, këtu në këtë rast kishim parti politike, kishim qendrimin e opozitës, ti s'mund ta injorosh me 2/3, se është çështje ndihshme. Kauza të mëdha ndonjëherë nuk bën me punë me përqindje të mëdha, bën me 2-3%. Ju e dini, UÇK-ja ka filluar luftën me 2%.
me 3% ose me 0.1%, ose ka fillu me disa djem. Po kur pishën kushtet, ti duhet ti marrësh në konsiderat të gjitha nevojat e qytetarëve, partive politike. Si do t'i qasemi, si koalicion, që është njësë demarkacion, që ndrimin dhe opozitës. Që është ndrimin ngurt, zotë Jaradina, edhe sot e kësaj dite. Deshta, për do dalë të ajo qështë, absolut në kemi besim se zotë Jaradina në afat rekord do të azgjës qështë në demarkacioni, se qështë e demarkacionit mund të zgjidhët edhe do të qëmë, në qovë se zotë kemi mundësi të mirëmi vesh me malin e zi, mund të kemi një zgjidhët të qëmë edhe në Në arbitrash. Ajo është një zgjidhje të cilën nuk e kemi më në dorë as ne dhe as Mali i Zi. Mirë, do të themi shkumja në arbitrash të themi. Mirë po, edhe në këtë rast, ne nuk mund të ignorojmë pra opozitën dhe ajo të thotë dhe themi, shikoni do të shkojmë në arbitrash dhe nuk ju pyesim ju. Jo. Opozita, në të gjitha rastet duhet pyetim dhe ne duhet ta bëjmë praktik. Do të jeni ju në zgjedhje se të jeni pushteti në fakt. Por në këtë do të vim, se po flisni thosë. Me Leonit ta them një argument kushtetues. Çështje e kryer. Me Leonit ta them një argument kushtetues adriatik. Ne kemi obligim kushtetues ta formojmë qeverinë, më fal. Nëse i kemi numrat. Ne kemi obligim kushtetues ta formojmë qeverinë. A i kemi numrat, as i kemi numrat është spekulim, ajo varet në kuvent. Po. Më fal. Jam nuk do ta. Ajo është spekulative. Ndërkaq, pani, çse nuk po bëhet të qartë, ndonjëherë është mirë ndoshta për opinionin ta bëjmë të qartë. Pani ka obligim kushtetues. Ta bëj qeverin. A do ta bëj, ajo do ta shohim në kuvent. Parimisht. E para. E dyta. Natyrisht që Isa Mustafa e kishte partim në vete, po se kishte 30% të numrave kur me vete. Edhe ajo fatkesi e ndoqi atë. Në fakt, ata rëzun Isa Mustafa dhe ne nuk rëzum. Por ne ram viktim, sepse, ndoshta do të flasim më vonë, pse një prej shkaqeve që ne u goditëm si Parti Demokratike ishte se pas dy qeverisjeve, ku ne kishëm bërë rritje të rrogave nga 0 në 200%, ne erdhëm me një qeverisje byrokratike e cila nuk po lëviste. Dhe ne praktikisht ram viktim sepse nuk kishim produkte, prodhime, nuk kishim atraktiv më për qytetarin e Republikës Kosovës. Dhe opozita, në anën tjetër... Zotë Mustafa, ishte na tullë se para dy ditësh, a i thasë është qeveria me suksesh në Kosovë që ka bërë reformat më të larta, i ka rritur penzionet, i ka rritur, e ka regulua statusin e veteranve, e ka rritur buxhetin dhe shumë çështje të tjera që s'janë bërë asnjëherë, sipas tij. Gjithë respektin për gjitha ato vlera që Zoti Mustafa i ka thënë dhe nuk du të kontestoj asni të arritur të mirë të Zotit Mustafa si kryeministër dhe ne këtë e kemi pranuar gjithmonë dhe unë mendoj se Zoti Mustafa ka qenë gjithmonë i mbështetur prej ministrave të Partisë Demokratike dhe kur për asnjë çast Zoti Mustafa nuk është lënë në mes të rrugës nga Partia Demokratike në vendimarrjen e tij në kryeministri. Ne po flasim për politika më të mëdha se sa politika teknobyrokratike që një qeveri duhet i bëjë. Proceset teknobyrokratike nuk kanë qenë të këqija në kuadrët e qeverisë që ka ikur. Nuk po themi edhe ne, s'po themi se kanë qenë kështu. Por s'kanë qenë të mjaftueshme, nuk kanë qenë atraktive dhe me vendimarrje të tilla që trandin qytetarin e Republikës Kosovës. Më fal, në qeverinë e Zotit Mustafa ne kishim 103 që ikën në atë tutje. Është fillimi. Më fal, s'është më rancia ajo. Dëgjoj, nuk është problemi se fillimi. Ishte zymtësia, ishte zymt populli i Kosovës është popull energjik. Por nëse nuk i rri afër, edhe nuk komunikon me të. Ai ty, ai mande, nuk të përfillmo, se ai është lodhur me agjenda, ai është lodhur duke pritur 40 vjet. Ai 40 vjet e ka pritur politikën për të realizuar qëllimet e veta politike, sepse 40 vjet ka pritur dhe ka fluar në mëtiris. I njëjti popull me Partinë Demokratike të Kosovës, jo, që ka votuar në masën rrëth 30%, ka pas mbi 35-25 gati gjatë gjithë kohës pas luftës së dëra në 22-23? Nuk mund të flasë prapë me shifra, pa i markë, nuk du të konstatoj shifra që ju për i flisni, po unë me gjitha të preferoj të i pres të apres KQZ-n. Por, nuk është diskutueshme që Partia Demokratike duhet mirët fuqishëm me vetë vetën. Partia Demokratike duhet ka përse ta kthej kokën prapa për të parë qëfar bëm dhe qëfar nuk bëm. Partia Demokratike më në fund është prej atyre subjekteve politike që ka mësuar më shumë ti nga masa kritike. Zatëm kjo ka majtë edhe në pushtet vazhdimisht, kjo ka bërë të pathyshme atë. Në momentin po ne do të harrojmë masën kritike. Partia e tretë, nga para në të tretën, ne nuk mund të themi prapë zyrtarisht në të më lejo, sepse pastaj do të na bombardojnë njerëzit me informacione, ti jemi e para, jemi e plus një, ose jemi kaq. Por le të presim KQZ-n dhe të flasim për ato. Por atë që mund ta them parimisht është Partia Demokratike, nga ajo që shifet, nga trendi, duhet seriozisht ta kthej kokën mbrapa. Por desha të shtoj, Partia Demokratike është partia
e vetme në Kosovë që më shumë ti ka mësuar nga gabimet dhe nga kritika, qoftë opozitës, qoftë medias, qoftë shoqërisë civile. Ndonjëherë kemi mësuar më pak, por atëherë kur kemi mësuar më pak, gjithmonë kemi pasur rezultate më të zajfta. Domethënë kemi pasur rezultate më të vogla. Ne duhet të kemi radhë. Kësaj radhe është shumë specifike. Kësaj radhe janë shumë konstelacione. Ne kemi Kadri Veseli ka marrë Partinë Demokratike. Për atë ju çka ndodhi me ju? Që nëse partia konstatohet, po them se po pajtohemi se ndos janë certifikuar rezultatet. Por është e pritshme që dal si parti politike e treta për herë të parë pas luftës. Pra, ka qenë e dyta, ishte e para. Cila do të ishte analiza juaj se çka ndodhi që ju rrat në vendin e tretë? Faleminderit. E di cila është e bukura e emisioneve që ju bëni, se edhe mund të bëni pyetje të vështira, po ke kot përgjigjesh mirë nëse mund përgjigjesh. Kjo është shumë e bukur. E para, Kadri Veseli e mor Partinë Demokratike në konstelacione shumë të vështira. Çfarë do thotë kjo? Ai mori një projekt që e kishte bërë dikush tjetër dhe u desha ai ta rinovonte atë projekt. Projektin që e mori nga dikush tjetër nuk mund ta rinovonte në dëshirën që kishte ti, sepse kishte marrëveshje të dikujt tjetër, ndërkaq që kishte prioritetet e ti. Ndërkaq në anën tjetër opozita e pa këtë huti në mes asaj çfarë po ndodhte dhe e krijoi krizën, nuk krijoi lider. Kjo është ajo që më dhe mu. Dhe dhe ne duhet të ruemi nga ndryshimet e fustrimit, sepse ndryshimet e fustrimit vinë votë ndërshkuse, por në votën ndërshkuse mund të gëzohen ata që mund të janë fitu 3 muaj, po mas 3 muaj mund të pësojnë sërish, sepse ne dim që fëllat do të thotë vota ndërshkuse. Dhe Kadri Veseli e mori partin duke mos qenë vetë në krye e para. E dyta, e mori partin ku në momentin kërë... Si me dojnë duke mos qenë në krye? Duke më qenë në krye të projektit të ekzekutivit, po e morit e gatshëm një projekt për cilën kishte obligime dhe për cilën një kohë gjatë ka bërë përpjekje që tecim për para, sepse nuk po shkonte. Nga thasi marveshjen me LDK. Pikrisht, pra marveshja thasi të kalekne. Kjo ishte një prej një qështje që pati ndikim shumë ma. Dyta, Kadri Veseli e mori partin në kohën, kur Hashim Thaçi e kishte qenë një kryet e saj për 16 vite. Është në natyrën e gjërave, kur dikush merë një pozicion, të dikuj tjetër, për 16 vite, ti do të kesh probleme shumë të mëdha. Në qofë se ti rinë atë kultuk, një muj, dhe unë gjëmë pas një muj në atë kultuk, ose mos tem 16 vjetë, unë do të kem problem të rahatohem, sepse ajë kultuk ka masën të tuaj. Për mu, ajë do tjetë shumë i papërshtatshëm. Unë duhet kohë deri sa do të apërshtas ata. Kjo ishte gjithashtu është një prej faktorve. Faktori tjetër është, faktori tjetër ishte, faktori tjetër ishte se zoti Veseli se kishte me veti rolin e kryeministit. Kryeministi është dikush tjetër, ndërkohë që ishte parti numër 1. Kishte përgjegjësinë e partisë numër 1, ndërkohë se kishte përgjegjësinë e kryeministit. Pozicion tjetër shumë i rëndësishëm ishte prapë që në momentin e fundit zoti Veseli në bazë të konstelacionit të forcave për t'ia nënshtruar interesave të Partisë Demokratike, kur Republikës Kosovës ne prap mandatarin ja garantuam zotit Haradinaj. Kjo ishte prap një goditje e madhe për Partinë Demokratike. Por gjitha këto gabime në hapa nëse mund të shkojmë. Jo, nuk janë gabime këto. Deri këtu janë gabime të cilat kanë qenë gabime të qëllimshme, por të vëna në shërbim partisë dhe të borin resurseve njerëzore që ka ajo në shërbim në mënyrë që Kosova të ecë përpara. Se edhe natyrisht edhe ne duhet ta japim koston, sepse ne kishim kohë që ishim në pushtet dhe mund kishim si thuash edhe mundësinë për ta ndarë pushtetin me të tjerët dhe mirë që e bëm atë dhe mirë që ne do të ndodhemi në sfidat e radhës. Po desha të përmendë disa faktor tjetër. Edhe një faktor tjetër që nuk është përmendur, po me që ju e kërkoni dhe është emisioni tipës analizës, mund ta them. Po thuaj, nuk ka votues i Partisë Demokratike që nuk e ka ndarë një vot me partitë e koalicionit, me njerë nëse me tjetër. Ka qenë një parti solidare, votusi. Ne kemi informacione shumë indikative, shumë të fuqishme në teren, që votusi Partisë Demokratike në kuadrë të 5 votave ka bërë një ose dy dhurat për... Dhe pse PDK-ja kishte bërë përpjekër se përpjekje se ti tregoj votuesve se si të votojnë i kishit vënë kandidatët e juaj në me numra tek dhe kishit reklama televizive se si duhet votuar brenda koalicionit për PDK-n. Po, shumë është e vërtet, po jo ma shumë se sa kaqë, të tjerë të kishin bërë shumë më tepër, edhe mirë që i bënë ata, ne nuk bëmë më tepër se kaqë, se ishte mundësia të përshkallëzoje... A djeni ju si Recep Hoti se pak jeni dëmtuar nga dy partitë e koalicionit? Mes nëse daljen, sërish po flasim, 8 nisma, 10-11 AK-ja,
dhe ju mbet një me 22-23? Ta themi kështu, në politik, kjo për neve ka qenë e kalkuluar, edhe është sfida radhës që ne duhet ta përmirësojmë, se nuk duhet flasë tash, nuk duhet flasë neve në... Ta themi kështu, që ose do të shprehem popullor, që halal votën kushdo që e ka marrë. Është kryer kjo çështje. Ne kemi hyrë në koalicion dhe jemi parti serioze. Zoti Haradinaj, kemi besimin se në afat rekord do ta formoj qeverinë dhe vërtet do ta formoj qeverinë në afat rekord. Natyrisht ne si PDK nuk do të rritemi tash duke bërë kalkulime të tjera se vota ynë shkoi te ky subjekt ose te ai subjekt, por ne duhet rrimi duke ju kthyer vetvetes. Në Partia Demokratike ka çfarë të bëj shumë me fillimin e ri në teren, në struktura. Ne kemi menjëherë të ardhur mos udhëhecur me të, ju po thoni se ju është hakmar, duke mos qenë, pra, duke qenë partia numër 1, por duke udhëhecur LDK me Severin, tash edhe nëse bëhet Severia Haradinaj fillimin e ri e promovuar nga PDK dhe Kadri Veseli, sërish do udhëhec dikush tjetër. Shumë e qartë. Por ne duhet punojmë jashtëzakonisht shumë se po vinë zgjedhjet lokale, nuk janë vetëm zgjedhjet qendrore, janë zgjedhjet lokale, ka sfida sfida të vazhdojnë gjithmonë në politikë. Çka do të thotë kjo? Ne s'duhet të ndalemi me këtë, ne duhet punojmë shumë me strukturat tona më së pari. Më së pari, Partia Demokratike me strukturat e veta duhet punojë shumë. Nuk duhet ne vetëm të sjellim prurje të reja, të cilat ishin jo shumë të nevojshme. Ne duhet i hapim dyrët shumë më shumë për vlerë. Ne duhet ta fusim vlerën, konkurrencën. Ne duhet i fusim gjëra të tjera sepse programet realisht që kemi bërë këtë, se sikur të mbetet ajo listë që është prezantuar në opinionin publik, shumë pak njerëz të rinj kanë marrë vota për tyr në parlament, madje është rreziku që edhe dy nën kryetar të vlerësuar edhe jashtë Partisë Demokratike, si zoti Hajreddin Kuçi dhe Arsim Bajrami, të mos kenë hyrë fare në parlament, kurse shohim se ata që kanë qenë pjesë e strukturave të shikut, sot janë PDK, gati gjithë janë, kanë fituar vota për deputet. Çfarë sinjali është ky? Ne nuk kemi ende listë përfundimtare adriatik dhe unë jam i shumë i bindur që Partia Demokratike ka fuqi në brenda vetvetes të bëjë mande një analizë të përgjithshme se si ka rrjedhur ky proces dhe ku jemi duke shkuar dhe çfarë do të thotë vota e klientele brenda Partisë Demokratike, e cila ka sindromet e tilla dhe ne duhet punojmë në drejtim për shkak se nuk është problemi i Partisë Demokratike, por sindromet e tilla i ka bërë sistemi zgjedhor i cili është për mendimin tim të kaluar. Ky sistem zgjedhor është për shekullin 19. Nuk është për demokraci të avancuara që si mbahen në Kosovë. Nuk mundesh me 5, me 10, me koleg, me ande. Nuk mundesh. Ti duhet të vesh në gar. Ti duhet të dalësh në gar, edhe të bësh aty në arenë dalësh dhe të përballesh si gladiator me ide, me programe e jo të bësh një vot, një njerëz të votoj 5 vet. Kjo është shekulli i kaluar. Kjo demokraci, Kosova ka te kaluar këtë sistem. Edhe PDK-s, pra, Partia Demokratike, si subjekte tjera, ka përgjësin e vetë mërënda kësaj, sepse sistemi zgjedhor realisht do duhet bëjë shumë për para sa sot. Nuk duhet t'ja lëfajnë sistemi zgjedhor. Është për gjithë dhe vetë vendosin e rriti gati dy fish. LDK-ja i ruajti votat, me koalicion, me prurje, për i ruajti, ka vetëm 3-4.000 vota më pak. Është, Adriatik, është shumë arsyeshme që... Kështë mandati 4 që ne kërkojmë për pushtet. Është mandati 4. Ne nuk mund të mos jemi, ne nuk mund të jemi shpërfillës të themi, mos të themi disa të vërteta, që janë shumë të pragmatike për vetë neve. Në mandatin e 4 është normale që opozita do të fitoj vot më shumë. Edhe Partia Demokratike ka pas fuqin të uroj fitore në gjitha partive të cilat janë rritur. Sepse ne po fitojmë një skenë politike me konkurrencë, dhe kjo është e bukra, këto e ka më të bukur këtë zgjedhje. Se skena politike po fiton konkurrencë dhe Partia Demokratike. Mos po relativizoni që vetëm në lodhjen ose votuesit me një parti në pushtet ka ndodhur kjo rënje mes. Gjatë kësaj kohe, gjatë këtij mandatit fundit ndodhi edhe afera pronto. Ndodhen edhe arrestimet ose gjykimet, burgosjet, aratisjet e kryetarëve të komunave nga PDK-ja. Ndodhi me kryetarin e Prizrenit me akzykim për që është pajtor, të mbetet aty. Pra gjitha këto do të mund t'jenë hakmar PDK-s që një votues t'jetë skeptik për t'ja dhe në votë. Nuk është jashtë diskutimit që gabimet tona kanë tikuar ndoshta në rezultatin që nuk dhe t'i dishura si zë dorim ne. Nuk është ajo fare diskutushme. Atë, nëse anashkallon këtë nga analiza, jo, atër sërish... Por nuk, ne nuk anashkallim atë. Unë mendoj se në listën e Partisë Demokratike është vënë re që ne kemi pas kandidatë, kemi pas vullnetarë që janë, nuk kanë qenë brenda në Partinë Demokratike, pikërisht për shkak të arsyeve që ju i ceket më parë.
ende është duke përnuar në drejtim që Partia Demokratike të garoj me vajza dhe djem të cilët janë të denë për të fituar garat demokratike dhe për të shërbyer vendit aty kur të zgjidhen. Kjo është një metodë në zhvillim të sipër në Partinë Demokratike. Por ne keshim edhe një problem tjetër. Ne kishim vetëm 55 deputet. Të tjerët i kishin 100, themi. Domthonë ishte zgjidhja shumë më e tepër. Nuk kishin vetëm këto probleme. Jo, një varg arsye të cilat pak rreth 40 kanë qenë kur opo PDK. Po, Partia Demokratike kishte 49 vetëm si mbrenda mbrenda mosisë vetë ti emëronte. Me fjalë tjera, ne kësaj radhe garuam sërish sa do që mund duket pak ironike, nga rumë sërish për Kosovën. Ne do të dëmtohemi, por Partia Demokratike këtë nuk e shesë si dëmtim, por e shesë si një sfidë të radhës në alioni që shikone vetëm program në fillimi të ri. Nuk ka program të cilën ka investuar Partia Demokratike që të gjithat të tjerët nuk e kanë kopjuar. Nuk duhet të bëjtë unë përdik elektorale, por gara. Nuk duhet të bëjtë përdik elektorale këtu, por më besoni, partia gara. Që ka fituar shumë, ka emituar PDK në vitin 2007. Bukur, më mirë që ka emituar PDK, se sa të hidhej në metodologjit tjera të cilat kanë qenë dhe kanë qenë imazhet të të mershme Kosovës. Ju po thoni se vetë vendosje, po e kopjan 2007 në PDK-s. Absolut, më në ato. Ajo ka qenë aqë dukshme, me që ju ka përmendë të emrin. Po, cilat veprime? Mas, nga mënyra e... Do kështë thënë, po ta kështë kandidatin e LDK-s, e vetë vendosjes, po me gjithat, po e bëjnë një gabime, po flasë një fjallë. Vetëm, dalja e liderit e saj, që ishte i nominuar për kandidat për kryeministë në jashtë me qytetarët, ku shkonte, të si shkonte, ishte një kopi pas të Hashim Thaçit. Dhe bukur është. Pse të mos kopjojnë gjërat e bukura? Edhe ne kemi mësuar nga Tony Blair, edhe ne kemi mësuar nga Clinton, edhe ne kemi mësuar nga personalitetet e rëndësishme. Edhe ne kemi mësuar, ne kemi paguar për voja të rëndësishme ndërkombëtare dhe i kemi sjellë në Kosovë. Me fjalë tjera, ato janë gjërat e bukura sepse ne kemi futur konkurrencën mes nesh në Republikën e Kosovës dhe konkurrenca tash do ta detyroj Partinë Demokratike, që Partia Demokratike ti rikthehet mirë filli vlerës. Ne nuk mund të ecim përpara me klientel, ne nuk mund të ecim përpara me njerëz të cilët bëjnë politikën e veshit. Unë mund t'ja bëj qefin kryetarit dhe ai të merr mua. Jo, jo. Partia Demokratike duhet të ecë përpara me programet e saktuara, me projektet e Partia Demokratike nga politika e veshit, ka vuajtur nga politika e veshit. Politika e veshit në Ballkan është 50%. Nuk është kjo, këto kemi në prej familjes e deri në politike, kemi në shkencë gjithku. Por unë desha them se kjo çështje duhet të reduktohet, sepse Adriatik, më lejo të shpik, të them vetëm një digresion. Shpesh ne flasim për korrupsion. E dini ku është korrupsioni më i madh në Republikën e Kosovës? Në mendjen tuaj. Është shumë më i madh se në Kolet. Ne kemi 30 vite zhvillim të një arsimi i cili ka qenë i padenjë për t'u arritur. Dhe ajo çfarë ka bërë? E pa po vetëm për viteve 90-ta që dolin në media, që u shkëput dhe dolin media pronto. Dhe aty flitet për çështje që qojnë të mendojnë se ka afera korruptive. Dhe aty ishin zyrtarët më të lartë të PDK-s. Tash, mos ta bëjmë krejt percepcion kur ka prova, mirë. Fakte të dëgjuara me fjalë nga ata që nga njerë akuzohen për këtë. Mund t'jo pysi i pa anshëm, pikrish për aferën pronto. Afera pronto është një prodhim made in Eulex. Është një prodhim i bugjetit të Republikës Kosovës dhe i bugjetit Evropian. Në qofë sa e prodhim, lutëm vesh një minutë, vesh disa sekonda, se është kjo shumë është më rëndësi. Në qofë sa e prodhim i bërë me parat e qytetarëve të Republikës Kosovës dhe i bërë me të hollat e qytetarëve të Bashkimit Evropian, ka mbrenda, kush do qofshin ata njerëz, ka mbrenda inkriminime të ndryshme. Unë nuk e kuptoj, përse drejtësia evropiane nuk e ka marrë atë incizim me qiu para organeve të drejtësisë, me fut në elaborim, me fut edhe me nxjerr njerëzit para të drejtave. Përse ju bëj prapytje? Përse Bashkimi Evropian e mori një CD dhe bëri gjyqe të ulek të ISIS-it, bëri gjyqe publike? Ato janë gjyqe publike. Ti i morë CD-t, i hedhën në treg, bërë gjyqje publike dhe nuk e bërë gjyqjen në gjykat për cilën ne jemi duke luftuar për ta bërë gjyqjen atje. Përse? Cili është shpjegimi juaj? Ma thuaj ti, lutem, jeni intelektual, dëshiroja ju të jepni përgjigje. Jo unë, se nëse unë jap përgjigjen, kur i ndrojmë rolet me kënaqësi. Jo, jo, kjo është çështje më, kjo është çështje shumë më e thellë. Po na duhet të për mua shqetësim. Sot jeni jo, ju në rolin e të intervistuar. Jo, nuk e them për politikë. Ky për mua është shqetësim njerëzor. Më fal, në Kosovën. Në Kosovë flitet shumë për korrupsion. Çfarë bën drejtësia evropiane në Kosovë? Më fal, ka të drejtë ekzekutive. Ka të drejtë të fusë në burg çdo zyrtar të lartë, edhe çdo qytetar të Republikës së Kosovës, nëse ka shkelizje. Çfarë bën ajo?
përse kush është ai njeri I fuqishëm që ka mandatarin të bëj politika publike dhe të bëj gjyqen publike në kohën e vësisit. Më fal, në kuptimin figurativ, unë jam, mund, ju sfidoj juve, publikisht, edhe unë ju garantoj që këto politika e nësukër një ranë kërë I zgjuajnë femrat me gurë. Bëjnë gjyqe publike, pa I bëj gjyqe atje. Yeah. Në qofë se në ata aferë... Shpjegimi juaj, pse ndodhi kjo pra? Në qofë... Me që po thoni se ka një agent... Në qofë se në ata aferë ka po. Pasur gjëra që kanë qenë kundër ligjit. Ajo do të shkonte në organet e drejtësisë. Po kursësi nuk duhet bëheshin publikat, politika publike të tipit të ISIS-it, të tipit të Iranit, për ta dëmtuar Partinë Demokratike. Ekskluzivisht, 6 muaj e dëmtuan Partinë Demokratike në formën e gjyqeve që bëhen në Iran duke gjuetur me gur një femër. Kjo ishte në fakt. Në qofë se aty ka pasin kriminime, më falë, edhe sot atë si deja jonë, përse nuk vepron në organet e drejtësisë, ne kemi paguar ata njerëz jenë të pjuftë fëqishëm, kanë dhe detë të veprojnë, më falë. Nuk mund të mos jem këtu emocional, sepse kjo shoqëria e Kosovës është më avancuar se sa kjo drejtësi. Nuk pembrojnë në aferën pronta askënd, po pembrojnë një parim elementar njerëzor. Nuk do të doja në Republikën e Kosovës askujt. Për të kënë është bërë kjo, dhe po, nuk ka fal, gjëra inkriminuese. A duhet këtë diskutim, 6 muaj ta bën një ekzekutim të tillë, a duhet këtë, më fal, sot është bërë filozofi kjo. Thënë, ata janë hajna, ata janë pronta, kupton ti. Ti ju thu shumicave njerëzve që kanë vë kokën në thes për lirinë e Kosovës dhe ti s'bën falë të fare dallim sepse bën gjyqje publike, më fal. Edhe ti të gjithë vundin në thes. Edhe ti çfarë bën? Dikush e krijoi krizën. Kjo është ajo kriza ruse që po quhet. Dikush e krijoi krizën, kur e krijoi kriza, hupën të tjerët. Po çfarë bëm ne si PDK? Më fal, ne si PDK dështuam këtë pikë, sepse ne nuk ditëm të japim përgjigje të drejtë për drejtë aferës pronto, sepse kishim për detyrë në anën tjetër tash po flas për pjesën tonë të përgjegjësisë, këtë që unë bëj të ju, ta bënim shumë më fuqishëm, domethënë prit një. Mos u bën gjyq publik. Ne do duhet të mos flenim 24 orë, do të them një lekë, më fal, këto CD që ju i keni inqizuar. Përse nuk i vëni në tryezën e gjykatave që i kemi këtu, të ligjshme, me gjykatë kushtetuese, me ligjet të gjykatës penale tjera. Ne ju kemi, çfarë ne keni nevojë? Jemi në gjendje të ju ofrojmë. Por merre këtë lëndë. Ky është gabim I Partisë Demokratike. Edhe për këtë gabim ne po ndeshkohemi dhe meritojmë të ndeshkohemi, sepse ne nuk mund të bëjmë hajgare me gjëra të cilat janë shumë të ndihshme. Për një moment, mund të themi se mire kemi godit Partinë Demokratike, e plandosëm Partinë Demokratike, shumë në regullë. Më falë, si fitove ti për Partisë Demokratike, duke apo me hilin në të gjitha drejtimet, ajë që do të vije kushtimisht që ne s'do të humbim, sepse ne jemi ashtë fuqishëm dhe kemi atë shumë I darë, të humbim kur, po kushtimisht them, në qofë se dikush do të fitoj Partisë Demokratike, duke e plandosë ti Partisë Demokratike me gjyqje të tipit të Iranit, më falë, ku do të shkon ti? Këtu është Evropë. Edhe evropianizmi në Kosovë nuk ma cakton mu, më falë, bashkimi evropian, po ma caktojnë vlerat të civilizimit të popullit tim. Po duat ju shtoj pyetje. A do të publikonit si kur t'i kishit ato incizime, a do të mërnit vendim editorial që t'i publikonit? Nësë do t'i kishit si media, mos frisni si politikan, nëse mundeni. Mediat nuk kanë faj. Kushdo që du t'i ketë pasër ato, nuk kanë faj mediat. Sepse media ka për detyrë të thith materiale, madje media mund të bëjë incizime të tilla në forma të ndryshme, brenda ligjit. Media s'ka faj. Lënë media në rahat. Kush I ka publikuar ato nuk kanë faj ata. Do t'i blikonte të gjitha media do t'i blikonin ato punë. Nuk është problemi që ç'është të tilla I kemi parë publikuar Panama Papers. I ka publikuar sa deri, po do t'i bënte diku tjetër, të garantoj. Nuk është problemi aty. Nuk është problemi te media, nuk po flas për media. Nuk ishte problemi I medias. Media bëri punën e vet. Përkundrazi, media më bëri të mundshme që unë ta jap tash këtë mendim. Media do të më bënte të mundshme që unë ti drejtohem me Ulexit me gjithë fuqinë e ligjit, edhe brenda rregullave të lojës, më fal zotëri, ç'është kjo? Në qovë se dëshironi ju gjysh publik për t'i bërë Partisë Demokratike, po shkojmë një vullnetare në treg edhe hajde gjuna me gurë. E di cila është çështja më e ndihshme e demokracive më të avancuara të botës sot? Privatësia. Ç'a do thotë kjo? Ti të më hapësh të drejtën e privatësisë mu? Çfarë më duhet ai shtet kur ti të më hap drejtën e privatësisë? Aty kur më hap të drejtën e privatësisë, unë nuk më duhet as Kosova, sepse të drejta e privatësisë është e imja dhe e Zotit. Po, vetëm kancelen e time, legjitime. Në moment. Me drejtë përzimi. Në moment. Legjitime ato janë, nëse futen në institucionet e gjykatave, në organet e drejtësisë, kontrollohen atë, janë njerëz që paguhen për ato punë, I dëgjojnë, I analizojnë, I nxjerrin përfundimet, por nuk bëjnë tregti pastaj me to, më fal.
Adriatik, unë nuk jam për ta ndalur të drejtën, për kundrazi, unë jam për të ta instalizuar të drejtën, po jo ta bësh të drejtën dhe të bësh gjykata për gjutur me gurë në Republikën e Kosovës. Edhe ja kushti, e dëshironi ta plantosni Republikën e Partinë Demokratike, mos haroni, Partia Demokratike është partia vetme që, me gjithat, bërë investimet të fuqishme që mediat ti bëjnë edhe këtu punë, të në të fuqishme, unë personalisht jam angazhuar në Londër, Rom, Berlin, që media në Kosovë duhet të investohet nga Bashkimi Evropian, sepse media në Kosovë është në gjendje të mërueshme. Nuk e bëj atë vetëm nga, unë mund ta bëj edhe nga qëllimet, themi, personale. Se çdo kush ka dhe interes, një mund ta ketë edhe një motiv, nga motivet, themi, jo interes. Por ti nuk mund shtetin e ruajnë media, nuk e rin gjykatë, nuk e rin policia. Për drejtësim e diskutueshme të cilën ne po flasim, media duhet të jetë zot. Edhe atëherë kur gabojnë media, natyrisht se ligji ndaj mediave ka konsiderat. Pse ka konsiderat? Sepse vërtetësia te mediat kërkon një hapësirë. Më fal, media është më e fuqishme se polici. Media duhet të jetë më e fuqishme se gjykatësi. Media duhet të jetë më e fuqishme se prokurori. Natyrisht se duhet të jetë më e fuqishme. Edhe politika në Partia Demokratike nuk ka asgjë kundër kësaj çështje. Por ne si Parti Demokratike dështuam ta demaskonim atë çështje deri në fund. Edhe t'ju themi njerëzve tjerë, shko te shtëpia ti një herë. Qosaj, në shkonë vëndotar, këtë shpia. Sepse kjo qështë e ka për të sharuar njëherë, pas taj mund të garanti. Naturisht edhe ne i kishëm përgjësit tona. Nuk, po, me që hinëm, unë kisha një falendrim të jashtëzakonshëm që biseduam për këtë qështë. Se nuk është problemi i afjerë. Naturisht edhe një partit të mëdha që du të bëj pun të mëdha, du të ketë edhe afjera. Naturisht e Partia Demokratike ka përse ta kthe krokën mbrapa për të bërë afërë, po mos harroni. Partia Demokratike ka qenë ajo parti që ka votuar instalimin e të drejtësisë evropiane në Kosovë. Dhe me gjatë kohës që ka sunduar me ligjin Partia Demokratike, ka qenë e Oleksi në Kosovë. Ajo ka arë në kohën tonë në Kosovë. Partia Demokratike ka qenë në pushtet kur Oleksi ka pas të drejtën ti burgose edhe kryetar të ndonjë komune ose dikë tjetër. Më falë. Ose ta vënë në gjykim. Dhe kjo nuk ka qenë kur ndonjë interferim dhe nuk ka qenë problem. Ka kur Partia Demokratike nuk ka asnjë argument i vetëm, nuk është vërtetuar se Partia Demokratike ka influencuar politikën e Oleksit, më fal. Ju keni dëzuar edhe nga lëvizja vendosje edhe nga subjekte tjera. Më fal, unë ka kontroll, ka kontroll të gjykatësve të prokurorëve nga Partia Demokratike. Nuk dua të bëj politikë elektorale, por shumë e mirë. Edhe ka shembuj të panumër që gjykatësit e Republikës Kosovës dhonus nuk guxojnë të marrin të vulin në tryezë. Kjo është e dhimbshme, më fal. Kjo është e dhimbshme. Dhonus të Kosovës që kanë bërë imazhin, që kanë dëmtuar Kosovës, nuk guxojnë të ulin në tryezë dhe të gjykojnë pa anshëm. Si për shemb. Kjo është e dhimbshme. Nuk duhet fali tash se bëhet politikë elektorale. Por kjo është e vërtetë. Ju e dini se është e vërtetë, më fal. Ju i keni pas këtu parë dhonus. Ja, te kjo ndërtesë këtu parë ju i keni përjetuar. Ju i keni përjetuar këtu. Njerëzit në formën e banditëve t'i kanë dalë në rrugë dhe t'i kanë legjitimuar sukurtishin të fisë afrikane. Shtetin e Republikës Kosovës të krijuar nga Bashkimi Evropian, të krijuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me gjykatë ndërkombëtare këtu, me gjykatë Oleksit këtu. Çfarë shoqërie po bëjmë ne këtu? Më fal, ti do të ndërtosh një parti politike që edhe do të vish në pushtet duke përdorur dhunën, duke i ndalë njerëzit në rrugë, duke legjitimuar, duke i rrerë, duke i vrarë. Ku do të shkon kjo shoqëria këtu? Kënd ka vrarë? Kush e ka vrarë këtu? Se ka vrarë për në Kosovë ka pasur edhe vrasje. Ka ta dy studentët që vrajtën prej Rumunë. Kush ishin ata? Ata ishin djemtar. Ishte protest për pavarësinë e Kosovës. Më fal, pse u vrajtën ata? Pse zdul ajo drejtësinë në shesh? S'është më rëndësi kush është që është tek. Ata ishin djemtar dhe zdul vritën. Kosova nuk ka dhënë çmim për liri. Kosova nuk ka nevojë të jetë asnjë vrasje. Nuk dua të them, nuk flas ku është përgjësia politike në këtë rast. Pse s'ka vepruar shteti ligjor? Pse dikush duhet të ketë imun ta vrasë dikën dhe dikush mos ketë? Pse dikush duhet të ketë duhet të jetë imun ti ndalin institucionet dhe ti legjitimoj këtu në mes Prishtinës? Ja këtu. Më fal. Çfarë republike dush ti? Kush janë ata që përdorin trupin e femrës shqiptare për të arritur qëllime politike? Kush janë ata politikanë? Çfarë fitore duhet aty në? Ai është fitore turpi, më fal. Ata djem, dhe ata vajza që i përdorin edhe femra shqiptare për të arritur një qëllim politik. Ky është fundi gjithçka. Si kanë përdorur zoti? Më falë, ju dini më mirë se unë si janë përdorë njerëzit. Janë përdorë në kuvend. Shkoni në kuvend e mi keni. Keni me 10 rastore, janë gjyqë të gjitha. Janë përdorë, dëmën, ka asi burë atë forë që kanë përdorë femrat për të rritë qëllinë. Ti në qofë se e burë përdorë vetë. Ashtë normale, fundit në parlamentin japonesh, më falë, në parlamentin, në kushtë ashtu.
Gruën time nuk isha pas dëshirë të avanat në apozit më falë. Me gjithat femra, ka disa kodet të paprekshme. Edhe në demokracit, më të avancuara. Femra është paprekshme dhe ajo është dam duhet jetë. Pik, duhet i ketë të drejtat, po jo ta kesh përdori me drejtat mështë e japim. Jo të fitojmë politik me të, e mështë jetë e barabartë. Jo të fitojmë politik me të, e të ambollojmë me shrami pastaj. Ta që jesëm si në shkete tjirë. Kush po i bën këto? Me falë, këto politika elektorale i ke pasën në këto zgjedhje. Edhe Partia Demokratike ka dështuar t'i godas këto politika. E këto duhet t'i godasim ne. Mirë, të të bëjmë një shkputje për një blok reklama, është do kthehemi së shpejti në pjesën e dytë me çështje dhe të tjera. Kthehemi shpejt. Në Rubikon, sot me zotin Recep Hoxhin, në kryetar i Partisë Demokratike të Kosovës. Zoti Hoxhi, falemon në pjesën e parë, për në këtë ndalimi të çështja i keni 39 deputet si PAN. 10 votat të komunitet të pakic jo sërbe, plus 10 sërbe, 59. Si do t'i kryoni institucionet? Jo thashtë edhe i nominuar i përkryeministë, zoti Aradina, është i mandatuar dhe bashkë me zotin Veseli, kanë marë mbështetin në plotë që të bëjnë qeverinë ashme për të formuar. Në momentin kur do të kryet procedura, zoti Haradina do të bëj ofertat zyrtare, partive politike, për cilat grupacioneve të partive politike, kur them grupacione, nuk mendoj vetëm si parti, po mendoj edhe si parti, të për cilat mendojmë se do të kemi më njërë bashkëpunimi. Qytetarët e Republikës Kosovës. Se përmendët rastësisht grupacionin, si të grupe, deputetve nga... Jo, grupun, kur them grupi, kam fjallën kuptimin pak edhe filozofik. Grupë, zdo parti është një grupë kolektivitet. Dhe do t'ju bëj kërkesë zyrtare. Është detyrë e të gjitha subjekteve politike të ngrihen në nivelin e çështjes për të parë se edhe për të bërë politikë serioze. Qytetarët e Kosovës është vërtet që kanë bërë votime të ndryshme kësaj radhe, por megjithatë Kushtetuta e Republikës Kosovës ja jep të drejtën mandatarit të parë ta bëjë qeverinë edhe të kryejë ato procese. Zoti Haradinaj, kemi informacione. Ka të cifrisht të sakta, do të bëj oferta, do t'i krypun si duhet dhe në afatin rekord të brenda ligjit. Vetëvendosjes? Nuk është në kompetencën time ti bëj ato, e para. Nuk është në kompetencën, ato duhet t'i bëj zoti Haradina e zoti Veseli, sepse nuk është në kompetencën time, ti bëja, do të bëja, do mos mund të bëja të gabim. Por, ju garantoj që kjo çështje është punë e kryer. Zoti Haradina do të formoj qeverinë në Republikës Kosovës, së bashku me komunitetet, që është një drejt kushtetuese dhe aty rata do të jenë në qeveri. Dhe më leo të them, kur s'kan qenë problem komunitetet për Kosovën? Problem kemi qenë ne, shumica. Po të mendim që lista sërbe është formuar që të ushtroj përgjithësi që merën nga qeveria në Beograd, ose drejt për drejt nga Aleksandar Vučić dhe vartësit e ti. Edhe në këto zgjedhje, ata kanë marrë instruksionet qarta, i kanë pasur në këtë studio përfaqësuesit e tjerë subjekteve politike sërbe, cilët janë ankuar, kanë thënë se atyve i rrezikohet jeta nga lista sërbe dhe nga Serbia që kërkon që vetëm lista sërbe t'i marrë gjitha votat. Për një arsye që të mos i nënshtrohet institucioneve të Republikës Kosovës. Nëse një qeveri jashme do të varet nga një listë e këtij sërbe, pra, të kuptohemi, po them që sërbët si tillë, por ka një grupacion politik që nuk është lojal ndaj çfarëdo qeverie në Kosovë, shprehin lojalitetin ndaj qeverisë së Beogradit. Si do të ndikoj kjo? Shumë bukur, që një temë shumë interesante, Adriatik. Mendoj se një argument s'po thuhet kur. Pikrisht Vučić, të themi, kuptimin politik dhe strategjik, pikrisht Vučić pjesë ende të pushtuara të Kosovës dhe sovranitetin është duke e dorëzuar në Republikën Kosovës për mes listës sërbe. Sërbska listës. Apo, në fjallë tjera, pikrisht ajo është të bëtë këtë që është duke e dorëzuar sovranitetin që ka ndër të pushtuar. Ja, parë si shijet kjo, nga cili këtë vështë. Unë po flasë me fakte konkrete, që të thotë që ministri i listës sërbe e pranon në Republikën Kosovës, ose shkon të shpia, më falë, Isa Mustafa i ka shkakuar një ose dy. Më falë, po flasë me fakte. Por, por ata shkojnë në Rashk, shkojnë në Beograd. Shiko, këta nuk janë bashkëkret. Shiko, ne kemi pas grupacionet tona, politike që janë sjellë në raport me Republikën si etat.
Ne kena pas brenda Kosovës grupacione politike që formon një republikë. Pastaj si pëlqeu, bënën të dytën. Pastaj prapë si pëlqeu, bënën republikën e tretë. Pa krahasoni pastaj... vetëvendosjen me listën serba? Nuk krahasova. Unë thash nuk e kanë pranuar republikën e Kosovës si ndërruar. Unë po flas me argumente, nuk po kuaj krahasim. Unë thash, ne kemi pas këtu grupacione politike mas parë që s'kanë besuar që do shteti kur. Po shteti u bë. Ne kemi pa, unë s'po përmendi emra, po unë po them edhe unë kam argumente, që ne kemi pas grupacione politike që se kanë thënë që s'kam po kur Republika Kosovës, po Republika Kosovës u bë. Ne kemi grupacione politike që kanë lozë lojën e lindjes këtu. Ne kemi grupacione politike që janë duke lozë lojën e lindjes këtu. Lista Srpska, natyrisht që do të prezentoj... Njëjtat për PDK-n, por s'po im tartë me si kemi gjithë përfaqësuesit. Pikrisht, edhe unë s'po përmendi kërkon me emra, po jem shumë i kujtesshëm. Lista Srpska, natyrisht ata do të thënë që brenda e drejta e garantuar me kushtetut për Serbët nuk do të preket, më falë. Ushtria Kosovës do të formohet. De la vi, në këtë shtëpi, e thapë bukur, dhe unë e kam lezuar në koditore me shkronjat më dhaja kaq. Askur s'ka të drejtën e vetës për FSK-n. Kjo ishte një arritje jashtëzakonshme që dëshmon që Zoti Haradinaj brenda 6 muajve do të përmbyllë 3 çështje kryesore. Asociacionin, çështjen e demokracionit dhe ushtrinë. Duke e pasur brenda listën sërbe që fushatën elektorale, spotin elektoral e ka bërë duke kundërshtuar, duke thënë na votoni ne, se tjerët do ta votojnë ushtrinë e Kosovës. Pikërisht. Më shumë se kaq, duke e pasur brenda opozitën e Republikës Kosovës dhe opozita Republikës Kosovës do tjetë vendim marse dhe ne nuk do t'a bëjmë një që është e ta rrirë, si që është ja ushtërijës, për t'u krekosur vesh nese e bëmë, pa aty do t'a ketë nderin edhe opozita dhe pjesë të gjithve se ajo nuk i takon vetëm një subjekti politik, është një çështje që kërkon konsenzus shumë të gjerë dhe ne do të punojmë fuqishëm me opozitën, sidomos me Lidhen Demokratike të Kosovës, do të punojmë fuqishëm dhe ajo do të ketë një trajtim shumë të denjë. S'do të kur Lidha Demokratike zyrtarisht prej majorancës nuk do të thyhet me fjalor zoologjik. Kur ajo do të jetë e dinitetshme dhe sepse duke qenë ajo dinitetshme, neve si në mbetë e krenaria për të vepruar më mirë. Sa mund t'jetë e brisht një qeveri që varet nga votat e listës sërbe? Natyrisht që mund t'jetë shumë e brisht një qeveri, por përvoja nga ka të rëguar se koalicionet e mëdha, ndoni herë, kanë qenë më të brishta se sa numrat që kanë qenë shumë në knapë që është në Gjermani. Që kanë qenë shumë të sa. Qka do thotë kjo? Bën... Kjo do thotë që nga përvoja kemi parë, se kjo më varet kret në stilin dhe mënyrën se si ti komunikon me faktorët politik, se si ti përpunon me ata, se çfarë strategjie ke. Në qoftë se ti e injoron një opozit, natyrisht që opozita do ta bëjë atë. Ne nuk punuam sa duhet me opozitë dhe nuk thi bëmë rënë. Ne nuk punuam sa duhet me zotin Mustafa në qeverisje dhe elektorati jonë tha, këta e në PDK? Nuk e di, kemi harruar. Ne njofim PDK që është më energjike, që ndërton rrugë, infrastrukturë, që ndërton shkolla, që ndërton arsim, që ndërton që i privatizon aeroportin, e ndërton e bën një prej porteve më të mëdha në Ballkan, më fal. Që bën gjëra të mrekullueshme, që e rrit rrogat nga 0-200%, të gjitha ato që i thanë ti veteranëve të tjerë, të gjitha kanë qenë punë të qeverive të kaluara që janë përfshirë. Çka nëse nuk arrini ti keni votat për qeverinë? Çka ndodh? Cilat janë skenaret sipas jush? Nuk ka skenare. Ne do të kryem vetëm dhe vetëm obligimin kushtetus dhe ligjor që në ofron pani, neve, kushtetuta Republikës Kosovës në obligon të formojmë qeverin dhe atë do të apërë. Nëse herë në partë dërstani. Asë në gjë dhe asë më shumë. Nëse, me që ju për dëshironi... Po do të bëjmë edhe këtë analizë. Mirë, në qofë se bëjmë, edhe kjo është e ditur, është në diskrecionin ekskluzivisht të presidentit. Kjo çështje është ne mandatimi i dytë varet ekskluzivisht për presidentin. Po me sinëm këtu, më lejo të hajve një argument. Po, mund t'ja për dhe opozitës. Më lejo të po, më lejo të lejo të hajve një argument. Ju e dini se një grupacion që pretendon të fitoj pozicionin nuk e pranon gjykatën speciale. Ju e dini se prioritet numër një, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i Bashkimit Evropian në Kosovë, është formimi gjykatës speciale. Më lejoni dhe unë të spekuloj të pjistipis juve. Do të lejojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vije dikur që nuk do të pranoj prioritetin kryesor për cilin ka investuar shumë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk kanë thënë se pranojnë, se kanë votuar në parlament. Ata kanë se pranojnë. Jo, se pranojnë, se pranojnë, ata kanë thënë se pranojnë. Shur shqip. Ata duhet të thënë publikisht, më fal. Ata duhet dalin publikisht të parë thënë pranojmë gjykatën speciale.
Po nuk mundesh të është votuar në kuvend, s'kanë se si të mos ta pranojnë. Më fal, ata është pësuar, pa ata kanë thënë ne e kontestojmë se pranojmë. Unë nuk përdi që është më, një grupacion, një ndrytuesi një grupacionit sa po thatë, të gjitha marrëveshjet e Brukselit, unë do të formoj komision në parlamentarë dhe të shikoj edhe në kontestuar. Me qenë se kjo nuk do të thotë çaj paraprakisht, është një drejt, por në gjykata speciale është e kontestuar për tyre. Unë ta dhash se një shembull, po me që hinëm të spekulimet, po spekulojmë deri në fund. Dy. A mendon ti Adriatik që ne mund t'ja lëmë në dorë Republikën e Kosovës ose partnerët do të pajtoheshin që Kosova të vije në dorë të atyre që dallimin në mes të banditizmit dhe standardit politik dhe respektimit të ligjit e fusin me një pjatë? Zoti Hoti, pse mbahen zgjedhjet? Votuesit kanë dalë në zgjedhje me 11 qershor, kanë dhënë votat të tyre për subjektet politike në ofertë. Pajtona plotësisht. Ne do të shkatërrojnë vullnetin e votuazë, ju po kontestoni një parti që ka dalë forca e parë si parti në Kosovë, ose me rezultat zgjedhor e dyta në këto zgjedhje. Nuk e kontestova, on thash, qeverin do të formoj vetëm ai grupacion që thot kushtetuta Republikës Kosovës. Në këtë rast, është Pani. Nëse jo, shkojmë zemë. Pani, nëse jo, është në diskret, unë e thashtë fjallin e fundit, është në diskrecionin e kryemin e presidentit se çfarë do të bëjë. Ekskluzivisht. Jo në disa hapsira kështu andekë, ndë, por në qofë se i bimi... Duhet marë parasysh se kush mund të... Në qofë se i bimi shkurt, është në diskrecionin e presidentit, të cilën s'kisha me komentu në këtë rast. Një president të cilin Zoti Mustafa para dy ditësh në këtë studio, thasë është përfshirë në fushat, e ka ndihmuar PDK-n, ka shtruar iftare me arsimtar, dhe që ka udhëzuar, sipas kryeministrit në detyrë, komunitetet pakis që të votojnë për rrëzimin e qeverisë të tij. Është i njanshëm ky president? Nuk e kisha komentuar komentin e Zotit Mustafa. Marlejoni këtë drejtë. Mendoj se është një qështje që s'ja vlen ta komentoj. Mendoj që në qoftë se ka probleme mbrapa atë që është, Zoti Mustafa duhet t'i drejtohet mekanizmeve përkatës për ta shfrytuar këtë problematikë. Nuk më i dhan vetës drejt me fort për këto gjëra, se janë çështje të ndihshme të cilat nuk më bëjnë nder asmo. Por në qoftë se janë rregull, Zoti Mustafa, në qoftë se nuk e di ku janë vendet, mund ta ndihmoj unë, të shkoj në dyert të caktuar edhe ti deponoj këtë çështje. Ti deponoj këtë çështje, se janë çështje shumë me rëndësi. Ne mund të akuzojmë, po jo gjëra të cilat nuk janë inekzistente edhe s'du të flas për ato. Po ashtu Zoti Mustafa ka dhënë një kusht për formimin e qeverisë. Faktikisht janë disa kushte, ka thënë me PDK-n jo. Ka thënë me AK dhe Nisma pasi që ta provojnë, mund bisedojmë me ta për çështje programore, por ne insistojmë ta udhëhesim qeverinë. Po ashtu njëjtin mesazh ja ka dhënë edhe lëvizjes vetëvendosje. Do ta komentoni këto? Këto mund ta komentojmë pak, sepse jemi lodhur duke ndëgjuar vijat e kuqe. Unë duket që edhe diku tjetër në këtë shtëpi kam shprehur mendimin se vijat e kuqe në të vërtet nuk janë kurgjë tjetër posë një mjerimi atyre që politike në bëjnë më tepër me muskët sa me mend. Partit politike, të gjitha që janë brenda ligjit, ne e dim kush janë. Në qofë se unë do të flasë me argumentëm, leo të them, që lidhja demokratike dhe livizja vendendosje duke i marë parasysh përkacit e tyre që bëjnë janë më tepër, janë ekskluzivisht partit e majtë. Pavarësisht se Lia Demokratike është e regjistruar në Partinë Popullore të tjera. Por duke marr parasysh të kaluarën, duke marr parasysh vendime, duke marr parasysh prurjet e reja edhe në LDK, duke marr parasysh edhe kronologjinë e njerëzve të tjera të tjera, atëherë këto janë partitë të mëdha. Edhe ato mund të bashkëpunojnë mes vetë, është e drejta e tyre. Por mund të bashkëpunojnë vetëm atëherë kur jep fjalën ligji. Partia Demokratike nuk ka linja të kuqe me Partitë e Republikës së Kosovës. Partia Demokratike, kemi thënë një herë, po themi prap, ka linja të kuqe. Për ata që janë kundër interesave të Republikës së Kosovës, për ata që janë kundër interesave të qytetarëve të Kosovës, për ata që janë për izolimin e Kosovës, për ata që e denoncojnë atdheun dhe të tjerë, kundër terrorizmit. Partia Demokratike ndaj këtyre ka linja të kuqe. Partia Demokratike nuk ka linja të kuqe për Partitë e Republikës së Kosovës. Jo pse nuk e bën jo për shkak të pushtetit. Se ne pushtetin e kena pasë dhe kena fituar gjithmonë, dhe du të fitojmë prapë. Po për shkak se ne nuk mund të bim në nivelin për të bërë politika, të mahalave, unë e kom, jem idhnu me ty e ti e idhnu me ata. Kështu i bje. Këto gjëra e kom prijetu, kënë kënë fëmi, kërë kena lujtë
lojtë ndryshme, kur ju unoshim me shok, nuk flitëshim e mbilëshim portën, pastaj tjera, tjera, flasën nuk flasën me ndërmjetësus, me ndërkombëtarë tjera. Unë i kuptoj ata që e bëjnë politikën e tillë, po politika e tillë është për ata që realisht shkollat i kanë blerë prej politikës, duke vrapuar gjithandej Shqipërisë dhe vendeve tjera, të lindjes e tjera, tjera. S'du të futëm në këtë drejtim, se është një temë për cilën ne mund të bisedojmë, do një herë për vlerat dhe jo vlerat. Kur jemi të këto inatet dhe jo inatet, hidhërimet dhe jo, ju kemi partë, jeni shumë i afërt me Zotin Thashi një kohë shumë. Pastaj u bët një ndërkundështarët e ti me tashpër. Sërish, jeni afruar me të, ma di ju keni bërë dhe një liber, pra është Xhenit dhe drama Kosovës, ku Zotin Thashi e keni quajtur me epitetet ndoshta më të rënda, i korruptuar, rënacak, mashtrues, përçarës, intrigant, egoist, e ignorant, i pangopur, diktator, e kështu me radhë. Sërish ndruat. Nuk e di tash, më thonë, nuk e di të kontestoj vërtetësinë atë që e thonë ju, por nuk e di janë të gjitha ato epitete aty. Por libër është, bukur voluminoz, ka të pasi fashë. Nuk e di janë të gjitha ato epitete. Mund të lexoj edhe citatet plota por, nga libri. Kritika, mendimi kritik brenda Partisë Demokratike është vlerë. Nuk është e diskutueshme që çdo politikan në karrierën e vet ka dhe të prime. Unë nuk bëj përjashtim nga ata që ndonjë herë mund të tëpëroj, edhe në kuptimin e lavdatës dhe në kuptimin e kritikës, njeri ju duhet të ketë sensin që të përmisohet një jetë vazhdimisht. Mendoj është përmisohet Zoti Thashi apo ju? Unë kam ditë përmisohet në vetë vetë, jam duke përmisohet, nuk mund flasë për Zotin Thashi, është president dhe ajë do të jetë vetë, por unë disa gjëra kam dhe kam endë shumë për të përmisohet në thënë drejtën. Pra ju për e lëni fajtor vetë vetën për ato që keni thërë. Unë thash, një ka pjesë të cila... Nuk është një shkrim gazete, 400-500 faqe në libër. Të themi, nuk fola vetëm në kuptimin e kritikës, po unë fola edhe në sensin e kuptimit të lavdatës. Dhe më thonë, ndonjë herë në politikë çështjet po, i thuar për, ta për të masës, apo kupton, ndoshta unë duhet të korrigjoj më shumë në kuptimin e lavdatës se në kuptimin e kritikës, themi. Por sidoqoftë është një çështje që tash si Parti Demokratike kemi më tepër të merrim me ekskluzivitetin e Partisë Demokratike. Por natyrisht edhe pa, unë kam veprën kritikën tuaj, time, tuaj? Veprën time nuk e mohoj asnjë shkronjë. Kur mbeten ato? Edhe epitetet për Zotin Thashi? Mbeten, ato të mbeten të gjitha. Unë ato të mira dhe qia të mija nuk i mohoj kur. Ato mbeten ashtu si janë. Kjo është dinitetshme për jetën time që e bëjmë në fund. Pra, mes keni folur si po thoni nga njerëzit me tonet ngritura dhe me në skajshmëri, qoftë pozitivisht, qoftë negativisht, tash fundi u bët në nënkryetari PDK-s. Cila është PDK-ja që e gjetët tash? PDK-ja që e kemi gjetur tash dhe vetë vetën tash aty, praktikisht është, unë e kam një orë nga afër vazhdimisht për PDK-n, PDK-ja është një fillim i të ri, duke pasur konsiderat jashtëzakonshëm për të gjitha ato që janë bërë, është një punë e madhe që na pret të gjithëve. Ne duhet të merremi shumë seriozisht me vetveten, ne duhet të merremi shumë seriozisht me strukturat e partisë, me riorganizimin e tyre, ne duhet të merremi shumë seriozisht me reformën brenda Partisë Demokratike. Skena politike e Kosovës është pasuruar shumë më shumë. Ne kemi pasuruar në kuptimin pozitiv, kemi bërë shumë konkurent. Kjo është shumë e bukur. Kjo do të thotë se ne se duhet të jemi dy fish më të fuqishëm se sa kemi qenë dje për të qenë prapë të parët. Dhe kjo është e bukura që gara duhet hapen. Thash po nuk e përfundova më herët, Partia Demokratike duhet i hap dyrt në dy drejtime, duhet i hap dyrt në brenda vetvetes, njerëzit të cilët duhet ta bëjnë një parim, njerëzit të duhur për qëllime të duhura, njerëzit të cilët janë lodhur duhet ti zëvendësojmë, njerëzit të cilët kanë bërë gabime duhet zëvendësuar, duhet të sjellim njerëz të ri, duhet të sjellim njerëz që kryejnë punë, duhet të sjellim njerëz që janë gjendë të kryejnë projekte konkrete. Njerëzit duhet t'i vlerësojmë mbas punës që bëhet. Politika është bërë e matshme vetëm me atë çfarë ti bën dhe çfarë ti kryen punë. Nuk është vetëm shërbim, nuk është vetëm politike veshit, me hi veshën në qef, shefit, me abo mire kisa, ajo është i keq, që është ndërtuan politikat në Balkanë në mënyrë të mjerushme. Ai lider që nuk ka sens me reformu partinë politike në sensin e përgjësive që po vinë në Kosovë, do të humë, kush do qofta e mbrenda Kosovës. Kosova ka pësu të randje të madhe, sepse po vjen një grup i madh, i të rive në politikën e Republikës Kosovës, të cilët janë fuqishëm. Nuk janë të koordinuar. Për shembull, unë e di listë një grupacioni e cili është aty, ka enverist stalinist, ka Jugoslav, shkollë Jugoslave, ka tranzicion, shëshit civile, media, gjithka. Ama të gjithë janë njërë që kanë mëndim. Edhe me ta,
nuk më mbafa që është letë. Me vetë rëgohë të fëni. Nuk desha të shkoj me emra, në qovë se ti nuk je i përgaditun të balafaqohesh me njerëz, me argumente, me korekci, me qëtësi, duke i thënë e para, e dyta, duke pa punuar, duke shërbjur qytetarëve. Përfaqësuesit në parlament të PDK-s mund t'jenë më dopt se sa të partive tjera? Unë nuk e mendova vetëm të Partisë Demokratike. Unë thash skena politike në përgjithësi është duke vluar. Ju për mjerë një vazhdimisht vëtë ndosëm leo të amarë njësëm. Dhe më thënë, realisht fituasi këtyre zgjedhjeve, nuk është vetëm ndosja real. Fituasi këtyre zgjedhjeve duke parë parasysh gjithat goditjen, konstelacionin e forcave dhe ajo qëfarë është bërë ndaj liderit të njësëmës është njësëna për Kosovën. Praktikisht, fituasi jo vetëm moral, por dhe substancialis zgjedhjeve të këtyre është realisht nisma, pastaj vinë të tjerët, sepse nisma, dhe më thënë, u rrit në një fërkim shumë të pa pëlqyshëm për ta, shumë të... Dhe gjitha sondajët i qitni në 2%. Në 2%, edhe a ishte befasia, se të gjithë të dishën që vezëndohet do të rritë e pak. Po e kusë më ndonë të rritë e fatmiri. Dhe nisma e fatmirëlimës u rritë fuqishëm. E mora një shembull tjetër, do të thotë gara në Kosovë ku rritët fuqishëm, Partia Demokratike duhet ti dhesë të gjithë motorët, si thonë në popull, në mënyrë që ti përballet me vetveten dhe ti hap të dyert për kuadrat të ngjashme. Përgjithësia, zoti Kadri Veseli, pra vuan kryet të PDK-s, i hupi rreth 30% të votave krahasuar me PDK-n e Hashim Thaçit. A duhet të reflektoj përgjithësi edhe Kadri Veseli? Jo vetëm Kadri Veseli, por nuk ka politikan që dëshiron të merë në politikë edhe të anashkaloj aspektin e përgjithësisë. Mendoj se zoti Veseli ka bërë gjëra, nuk e them për lavdë, por ka gjëra të jashtëzakonshme, nga shpëtimi i kësaj shoqërie, nga lufta civile, e deri te menaxhimi i politikave, duke menaxhuar projekte të huaja dhe duke i thënë njerëzve ti je shefi i parë. Në fakt, ai nuk ishte, nuk ishte shefi i parë në këto zgjedhje. Una? Po flasim për Kadri Veselin, kryetari i PDK-s, pra kryetari një subjekti politik. Kadri Veselin në këto zgjedhje u përgatit ta drejtonte Partinë Demokratike si kryeministër i arshëm me një program të jashtëzakonshëm ku kishim jo vetëm rritje ekonomike, jo vetëm bilanc pozitiv tregtar, por ku kishim edhe këto do të realizohen. Këto do të realizohen. Do të betejën pa luftë. Këto do të realizohen, por në fund praktikisht janë nështroj fatin e vetë Kosovës. Ishte një gjë shumë e bukur, shumë e madhe. Unë mendoj se ajo që do të arsytohej sikur delnit mbi 50%. Unë mendoj se delnit 34%. Tash kjo në elektorat e ka përkthyer pak më ndryshe këtë. Edhe ne mendoj se mesazhin që e ka dhënë elektorati duhet ta marrim tepër seriozisht. Ne kemi fituar, po mesazhin duhet ta marrim tepër seriozisht nëse dëshirojmë të garojmë për mandatin e 5-4 e fituam, por e kemi fituar me gopë të thyrë. Të 5-tin duhet ta fitojmë me zotin Kadri Veseli. Vërtet. Zoti Rezepoti, ju falenderoj shumë për intervistën. Ishte gënasia ime. Si, faleminderit. Faleminderit. Ky emision mbështetet nga Birapea, ProCredit Bank, Eurokoha, Jafa Champion, Kolegji AAB dhe Perutnina Ptuj.